është zënë Romeo me Elvisin, ja e vërteta. Raportet pas Big Brother VIP Albania ndryshojnë për banorët, për Elvis Nurta është përfolur për marrëdhënien që ka me ish banorët, pasi jo me të gjithë shoqërohet. Teksa ishte i ftuar mbrëmjen e shkuar në Top Arena, Lisi përfitoi nga rasti të sqaroj lajmet e kove të fundit dhe ato që aludojnë se është zënë me Romeon apo Heidin. Po ashtu për pyetjen nëse është takuar me Romeon apo Heidin, ai konfirmoi, por tha se takimet nuk kanë qenë të shpeshta. Takohemi por jo shpesh, sepse është periudha e verës tani. Unë kam filluar me angazhimet e mia, jam rikthyer punës time, madje kam harruar që jam qenë Big Brother. Tha ai duke lënë me një anë batutat, por duke theksuar se nuk është zënë asnjëherë me Romeon dhe nuk ka pse.